Për vojën time do të përshkruaja ashtu se prej vitit 2015, qasja ndaj komunitetit shqiptar është ngrit në një nivel më të lartë, edhepse edhe ma herët Kroacia ka qenë mikdash se them ndaj komunitetit shqiptar, mirë po s'duhet haru edhe faktin se shqiptarët kanë dhe një kontribut madhë gjatë luftës atëtare në Kroaci, mirë po edhe me punët biznesit e tyre që edhe sot japin kontribut të madhë dhe janë një komunitet ku janë komunitet pundhënës, qka është specifike, sepse ne shqiptarët në Kroaci në përgjësi në aspektin ekonomik jemi në shumë stabil. Kemi po që nuk kemi qenë përfaqësuar në aspektin politik mjaftueshëm, sepse ne me të drejtën kushtetuese për pakica në Kroaci kemi mundësi në grupin ku përfshihemi si pakicë të kemi një përfaqësues, mirë po çdo herë në gara të kandidimit janë boshnjakët. Dhe këtë çdo herë ceku se boshnjakët 20 vite përpara kanë pas përfaqësues i cili na ka përfaqësuar edhe ne shqiptarëve. Edhe prej vitit 2015 un jam e para shqiptare në shtetin Kroaci, jam përzgjedh në një kuvend ku i përfaqësoj jo vetëm shqiptarët, por edhe katër pakica tjera që i takojnë këtij grupi. Dhe në aspektin politik ka fillu të ndryshon qasja ndaj shqiptarve që jetojnë dhe veprojnë atje. Po jo vetëm ndaj neve si komunitet, por edhe politika Kroacis pak a shumë është përqëndru ma shumë në Kosovë, në Shqipëri dhe në vende tjera. Kështu që mund të them se jam edhe si një ur lidhse mes qeverisë kroate dhe qeverisë Kosovës, dhe qeverisë Shqipërisë e Maqedonisë Veriore. Interesi i boshnjakëve është që të kthehen prapë në vendin e deputetit, sepse i kanë parë rezultatet që janë arritë këto 8 vite e gjysme të fundit, dhe kanë fillu që në një mënyrë të themi ashtu të bashkohen, dhe të kenë një tezë që një shqiptare nuk mund t'i përfaqëson ata, dhe çdo herë gjenden grupacionet ndryshme dhe në mesin e shqiptarve ku ju bashkangjiten. Mirë po prap jam e bindur se vedia e komunitetit shqiptar që jeton dhe vepron në Kroaci është në një nivel më të lartë, sepse gjithë e dim se ne për kom çdo herë kemi qenë ata që i kemi dalë në prit dhe kemi luftu, dhe për fatë mirë nuk kemi në kohë të luftës, po prap vota në këtë moment është ajo që do të jetë arma jonë që ne të mbesim në vendin ku jemi, që mos shkojmë mbrapa 10 vite, dhe shfrytëzoj rastin që t'i ftoj gjithë votues, gjithë ata që kanë drejt votimi në Kroaci, ata që kanë drejt votimi në Kroaci janë shtetasit kroat me origjinë shqiptare, që ditën e votimeve të dalin në votime. Nështë do të shfrytëzoj edhe rastin që ata të cilët janë shtetas të Kroacis dhe jetojnë në Kosovë apo në diaspor, munden njëjtë që të aplikojnë deri me 6 prill që në ambasadat të cilat që janë në vendet i tyre në këtë rast në Kosovë, të kenë të drejtë shkojnë të votojnë, dhe në këtë mënyrë ta mbrojmë këtë pozitë cilën e kemi arritë. Gjithmonë është procesi njëjtë, pra Kroacia ka këtë proces që ata cilës kanë dëshirë që në ambasat të votojnë, e kanë afatin e caktum, këtë rast e kanë dhe me 6 prill, dhe i ditën e premtë, që të aplikojnë në ambasat ose e gjem ndo një mënyrë tjetër që të plotësojnë formularet, dhe është një grup i të rinjve entuziast cilët janë duke punu në këtë drejtim, ata i plotësojnë formularet dhe ju drejtohen ambasadës, dhe pastaj me 17 prill kanë mundësi, me 16 dhe 17 prill kanë mundësi që të shkojnë në votojnë në ambasadë.
Pra sistemi është shumë i thjeshtë dhe mbaret tash prej mundësisë apo rrethonave që ata cilët janë shtetas të Kroacisë dhe qëndrojnë në Kosovë që ta realizojnë këtë drejtë të tyre ligjore. Deri tani janë realizu shumë prioritetet cilat i kam pas parasysh dhe kërkesat të bashkadetarve që jetojnë në Kroaci. Për shembull, mbështetjen e fortë ju jap shoqatave nëpërmjet Unionit të Shqiptarëve, ku kanë një fond për realizimin e programeve të tyre. Pastaj njëjtë kam arritë që ti bindi qeverinë kroate që të financojnë shtëpitë kulturave shqiptare. Pra në 8 regione ku veprojnë shoqatat kulmore të shqiptarve, janë 8 objekte të cilat janë si ashtu quhen shtëpitë kulturave dhe janë pronë e bashkësive shqiptare. Pastaj kemi arrit që ta fusim si lëndë zgjedhore historinë e popullit shqiptar. Jem duke punu që të drejtën kanunore ta kemi edhe në fakultetin juridik në Zagreb. Pastaj për zejtarët tanë, furtarët tanë, që ka qenë një brengë e madhe ku shpesh nga inspekcionet e ndryshme kanë fitu edhe gjobat të ndryshme, quhet ai Keubi, është një piesë e administratës që ata duhet ta mbajnë çdo herë, dhe në rast që nuk e kanë mbajtë me rregull, atëherë inspektorët i kanë gjobit me gjoba deri në 5000 euro dhe këtë e kemi hek prej ligjit atë pjesën e pasusit dhe kjo është një lehtësim që të kryhet puna e tyre. Pastaj bëhen subvencione të ndryshme të bizneseve të ndryshme, si dhe kemi stipendi të ndryshme të studentëve shqiptarë cilët jetojnë atje. Është rritë numri i të punësuarve të rinjve shqiptarë të cilët kanë përfundu shkollimet dhe janë punësu në institucionet shtetërore, sepse edhe atje sa do që ne thojmë që nuk ka diskriminim, ka diskriminim kur duhet punësohen në institucionet shtetërore. Mirë po, me ardhjen time edhe kjo është butë dhe është, mund të them, është një diskriminim pozitiv, për arsye se me drejtën, me ligjin kushtetues të pakicave, kemi një nen 22 ku thuhet që pakicat kanë drejt përparësi punësimi nëse i plotësojnë gjitha kushtet, mirë po në praktikë nuk është zbatu ashtu si që duhet, mirë po prapë me ardhjen time si deputete kërkesa ka qenë që të zbatohet dhe aty ku kam vrejt që ka shkelje, atëre e kom vizorin në institucion apo të personi cili ka qenë kompetent që të miret me këtë çështje. Shpesh tham që Kroacia dhe Kosova i kanë raportet shumë të mira në aspektin e politik, mirë po mungon një zbrastir është në aspektin ekonomik dhe vitin e kalum bashkë me ambasadën e Kosovës në Kroaci dhe me një kolektimin deputet, kemi arrit që të organizojnë forumin e par ekonomik mes Kroacis dhe Kosovës, dhe qëllimi ynë ka qenë që ky forum të parën herë të mbahet në Prishtinë, ku kemi arë me 80 e më tepër si përmarës personat bizneseve të ndryshëm, dhe gjithë kjo është majtë në patronatin e kryeministrit të Kroacisë zotri Plenković dhe të kryeministrit të Kosovës zotri Kurtit, dhe ka dhe një efekt shumë të mirë, sepse pas këti forumi është ngrit edhe, janë ngrit edhe marrëdhëniet ekonomike mes bizneseve të ndryshme, mes Kosovës dhe Kroacisë, dhe tani kemi pas si qëllim njëjtë që i njëjti forum të mbahet në Zagreb, mirë po për shkak të zgjedhjeve, kemi ndërprej këtë pjesë dhe me shpresë që pas përfundimit të zgjedhjeve do të vazhdojmë të njëjtin projekt, pra që t'i ftojmë bizneset e Kosovës të vinë në Zagreb në forumin e dytë ekonomik. Kosova, këtë lajmë
personalisht unë e kom ditë që do të bëhet, për arsye se kolegët deputetët kroatë, më së shumti njëri ndërta është zotëri Davor Ivo Shtir, i cili është edhe lobusi më i fort që Kosova të merë mendim pozitiv për Këshillin e Bashkimit Evropian, si dhe kryeministri Plenković, cilët tërkohen kanë lobu, është mirë pritur mirë dhe është në themashtu në një lloj patronatit Kroacis, ku me të vërtet për kujdesen që në çdo institut dhe në çdo struktur të bashkimit evropian dhe të NATO-s të futet Kosova. Si pas informatave që i kam dhe besoj që janë sakta se çdo herë më kam dalë të sakta, besoj se në muajin maj do tjetë edhe një seancë ku do të diskutohet për Kosovën. Kroacia mund të ndihmoj shumë, për arsye se Kroacia e ka kalu atë procedurë dhe Kroacia e din cilat janë mangësit, cilat janë pengesat dhe si duhet vepru, dhe çdo herë në çdo takim kolegët nga Kroacia thonë që janë të gatshëm për ndihmë, pra për ndihmë teknike, se si duhet të aplikon Kosova, se si duhet ti ndërmer hapat adekuat për futjen e Kosovës në organizatat e ndryshme si dhe në Bashkimin Evropian. Pra, mendoj që edhe Kosova duhet Kroacin të amon, këthemi ashtu si një derë ku më letë mund të futet të trokas dhe mund të në përmjet sajtë futet në Bashkimin Evropian. Mesazhi im është që të gjithë bashkëdhetorët që kanë drejt vote mos të hezitojnë që me datën 17 prill të dalin në votime, ta kërkojnë listën e pakicave dhe ta rumullaksojnë numrin 2, për arsye se ne duhet të vazhdojmë me punën e deri tashme dhe mos ta ndërprejmë këtë kontinuitet të punës që e kemi bërë deri tani. Dhe i përshëndes dhe shpresoj në fitoren të cilën e mirë presim shumica e shqiptarve.